Presidenti i Rusis Vladimir Putin ka dy djem të vegjël me gjimnasten Alina Kabaeva. Mediat britanike kanë publikuar për herë të parë emrat, ata janë Ivan dhe Vladimir. Mediat e huaja kanë publikuar gjetjet kryesore të kësij hetimi të dosier për jetën e Ivan Putin dhe Vladimir Putin Jr., lajm që ka bërë xhiron në rrjetet. Trashëgimtarët meshkuj të shumë pritur. Sipas biografisë së tij zyrtare, Putin ka dy vajza nga martesa e tij e parë me Lyudmila Putina, e lindur Shkrebneva, nga e cila u divorcua në vitin 2013. Kremlini ka mohuar prej kohësh do lidhje midis Putinit 71 vjeç dhe Kabaeva 41 vjeç, megjithse të dy kanë qenë të lidhur romantikisht në media për më shumë se një dekadë dhe besohet se kanë fëmijë së bashku. Hetimi i dosierit sugjeroi se marrëdhënia midis Putinit dhe Kabaevas mund të ketë filluar që në vitin 2008. Në pranverën e 2015-s, çifti mirëpriti djalin e tyre të parë Ivan në klinikën e maternitetit Santana në qytetin zviceran Luganos. Djali i dytë i çiftit, Vladimir Putin Jr., u lind në pranverën e vitit 2019 në Moskë. Të dyja herët, vendimi se ku do të lindte u mor nga vetë presidenti. Citoi dosier një nga burimet e saj. Në disa raste, Ivan Putin u tha tutorëve dhe rojeve të tij të sigurisë se kur lindi, Vladimir Putin ishte aq i lumtur sa bërtiti. U ra më në fund një djalë. Jetë të izoluara. Dy djemët e Putinit jetojnë në izolim pothuajse të plot në rezidencën e presidentit, në parkun kombëtar Valdaj në rajonin Novgorod të Rusisë në veri perëndim të Moskës. Djemët janë tradhuar nga dado, mësues dhe trajner sporti që jetojnë në pallat, por nuk kanë pothuajse asnjë ndërveprim me fëmijët e tjerë të moshës së tyre. Ata duhet luajnë kryesisht vetëm ose me të rritur. Ata i shohin prindërit e tyre vetëm vonë natën dhe bashkëmoshatarët e tyre kryesisht gjatë festimeve të mëdha. Çdo vit familja udhëton në rezidencën e Putinit pranë qytetit turistik të detit të zi të Sochit, ku ata kalojnë pjesën më të madhe të kohës duke skiuar. Në muajt e verës, djemtë dhe nëna e tyre bëjnë udhëtime të gjata me jahte tani të kufizuara në ujërat e sigurt brenda Rusisë dhe kalojnë kohë në rezidencat e Putinit në Krime dhe Sochi. Familja ka në dispozicion një trend blinduar, disa avion, helikopter dhe jahte. Shkollimi dhe mësues të huaj. Trajnerët dhe mësuesit për Ivan dhe Vladimir Jr. kërkohen përmes faqes së internetit të rekrutimit online English Nanny. Vendi i fundit i lirë i lidhur me familjen e Putinit ishte ai i një mësuesi anglez për dy djemt. Mësuesit ju u premtuan strehim me pagesë, 5 ditë pune dhe një pagë prej 7700 eurosh në muaj, megjithse në reklam thuaj gjithashtu se largimi nga vendbanimi i familjes ishte i ndaluar dhe se një kandidat i potencial do duhet kalonte një sër provimesh mjekësore për t'u treguar i aftë për punën. Preferenca ju dha mësuesve nga Afrika e Jugut, cilin familja Putinit e konsideron si një vend miqësor. Fëmijët ndjekin gjithashtu kurse muzike dhe mësime gjermane, mësuara nga një grua identifikuar si Sofia Bozic, një shtetëse boshnjake e cila ka punuar me familjen që nga viti 2017. Mësuesit dhe trajnerët vështirë se ndërveprojnë drejt për drejt me familjen. Nëse një mësuesi ka nevojë për diçka, ata komunikojnë me ndihmësit e familjes. Pasioni i djemve të Putinit. Djali i madh i Putinit, Ivan, është i fiksuar pas karikaturave dhe filmave të Disney dhe i pëlqen të luajë si disa nga personazhet e tij të preferuar. Ky pasion ka të ngjarët mos pëlqejet nga Putin, i cili ka deklaruar preferencën e tij për karikaturat e prodhuara sovjetike në shumë raste. Të dy fëmijët kanë gjithashtu një koleksion të madh Lego dhe disa iPad që përdorin për lojra dhe mësime në internet. Sportet. Të dy fëmijët kanë trajner personal në not dhe gjimnastikë artistike. Ivan tashmë ka konkuruar në disa gara të gjimnastikës artistike, megjithëse rezultatet e tij nuk ishin premtuese. Djali i madh i Putinit është gjithashtu një lojtar aspirues hokej dhe shpesh luan lojra në mbrëmje me baban e tij në shesh patinazhi në rezidencë. Thuhet se Kabaeva gjithashtu merr pjesë në ndeshjet ku burri dhe djali i saj luajnë së bashku, megjithëse ajo preferon të shikojë ata nga pas një xhami të errët për të qëndruar e fshehur nga sytë e shërbëtorëve dhe stafit.